Shiko, çfarë amshor. Është i mrekullueshëm. O, çmrekulli. Kemi të ftuar deputetin e Partisë Demokratike Klevis Balliu. Mirëmëngjes Klevis. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Mirë. Faleminderit që pranuat ftesën. Edhe urime për emisionin dhe për faleminderit shumë. Faleminderit. Pëlqen, jemi mirë. Po, ditë e njëjtë në fakt, para se të shkojnë në parlament, bëri një xhiro këtu. Si është dita jote normale? Përgjithsisht fillon domethënë herët, rreth orës 8:30 shkoj te kryesia e kuvendit që është këtu afër. Aty bëjmë ato përgatitjet e para, fillojnë komisionet, në varësi se çfarë komisioni ka. Kur kam dhe komisionin tim në cilin jam nën kryetar, që është komisioni sigurisë, atje patjetër duhet ke edhe më shumë volum pune. Zgjat deri rreth orës 2 apo 3, në varësi edhe nëse kanë një takim me strukturat e partisë, sepse janë të duhet kombinuar me atë. Përgjithsisht funksionon që jam te kuvendi dhe nga ora 2-3, pastaj rreth orës 5:30-6 shkoj ose tek zona ime në Astir ose në Kashar, ose ka ndonjë mbledhje të partisë. Po kthehemi vonë, pastaj në varësi edhe të protestave, ditën e hënë për shembull ju dini që ne kemi protestën këtu. Janë aktivitetet pastaj të strukturave të partisë në përdeg që janë të ndryshme. Ditët janë gjithmonë gjata, për të vërtetës. Si po duket situata aktuale me gjithë këtë problematik së fundmi, domethënë ditën e djeshme vetëm 40% e flotës së transportit publik ishte funksionale, rritje çmimesh, ndërkohë që janë gjithmonë më të fortë zërat që sikur nuk po ngjisin protestat, sikur nuk po ka reagim. Është si mendon, domethënë është totalisht detyrë e opozitës që ti artikuloj shqetësimet? Detyra e opozitës është që të artikuloj shqetësimet, por protesta nuk është ekskluziviteti i opozitës. E pra, se pastaj në të njëjtën kohë bie që ta marrë gjithë, më thoj zafajin në rast se nuk ka protesta ose në rast se jo, faj s'ka askush këtu përveç qeverisë. S'kan faj as qytetarët, as ata qytetarët, as opozita, as qytetarët, as shoqatat, as OJF, as mediat nuk janë ata që firmosin për tendrat. Ka përfitues që mund të jenë nga pozicione të ndryshme të shoqërisë, por tendrat dhe korrupsionin e bën qeveria. Dhe problemi që kanë në Shqipëri është korrupsioni. Do të thonë, arsyeja pse shqiptarët nuk kanë para, nuk është se s'ka Shqipëria para. Arsyeja është se vidhen parat. Për shembull, ne jemi një vend që kemi rreth 2.400.000 banor, realisht aq mund të jemi, 2.400.000, dhe kemi një buxhet që është prej 9 miliardë eurosh. Që normalisht duhet dali. Për shembull, në kohën e Partisë Demokratike, buxheti ka qenë diku tek 1.8 miliard, por ishin rreth 3 milionë e gjys banor. Dhe pavarësisht kësaj, në krahasim me çmimet që janë sot, çmimet ishin më të lira, inflacioni ishte më i ulët, rrogat ishin më të larta realisht në atë kohë se sa janë sot. Nëse i shikon si shifër, thua po sot është 700, 800, atëherë ishte 400. Ishte. Por në atë kohë inflacioni ishte aq i ulët, sa ti me 50.000 lekë apo me 40.000 lekë blije ushqime për gjithë javën. Kurse sot i ke 5.000 lekë 1 kile domate. Pra, në këtë aspekt është inflacioni që e ka dërmuar ekonominë, dhe inflacioni vjen për një sër arsyesh: abuziviteti, korrupsioni, rritje taksash, pa mungesë organizimi në ekonomi, abuzim në ekonomi, abuzim në buxhet. Do të dëgjoni për shembull, po të pyesni një ekonomist do ju thotë që inflacioni në Shqipëri është 2 deri në 3% dhe kjo është norma që ka përllogaritur Banka e Shqipërisë. Ashtu është, në tërësi mesatarja është kjo, po kur bëhet fjalë për ushqimet e shportës, inflacioni është deri në 10%. A nuk është rezultat në përgjithësi i disa politikave më makroekonomike rritja e çmimeve në Shqipëri? Pra, edhe në Europë ose edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qytetarët raportojnë se tashmë në 2026 është më e vështirë të jetosh se çka qenë para 10, 15, 20 apo një gjeneratë më parë. Shiko, Europa për shembull është e prekur se ka investimet e veta në disa raste, për shembull themi në Ukrainë. Europa çon shumë para në Ukrainë, tek lufta në Ukrainë. Çfarë para shtojmë ne? Zero. Shumë as i lek. Jo, qartë, po ti importon nga ata që rrisin çmimet. Ti ke qenë eksportues. Kur kam qenë eksportues? Pse nuk je më? Për shembull ti eksportoje qumshin. Sot ti importon komunizëm.
Jo, edhe më përpara, para 10 vjetëve ti ke qenë eksportues i qumshit. Po, kurse sot ti importon qumësh plur nga Serbia. Kjo është këtë se dia në fakt, është Po, interesante. ti qenë eksportues në disa ne pse duhet të importojmë neve sot moll nga Maqedonia? Pse as bën moll S'ka kush do punoj. në Korç? Po s'punojnë. Ndërkohë malli atje ikën kot, sepse nuk ka subvencionim ndaj fermerit. Për shembull, fermeri jon e pagon naftën, njësoj siç e pagon kushdo që lëviz me makinë dhe për qef. Ndërkohë në gjithë botën naftat e fermeri subvencionohet. Doli Edi Rama tha, e kanë heqta subvencionimin për fermerët. Një mashtrim total. Po jo, është mashtrim. Gjermania sapo e rriti tani. Nuk ka as 2 javë, 3 javë, sapo e ka rritur për ta çuar në të njëjtin nivel që janë vendet e tjera të Bashkimit Evropian si Franca, që përgjithsisht gjithmonë e kanë pas shumë. Ka politika pro fermerëve shumë franceze. Se janë dhe prodhues të mëdhenj. Me gjithë këtë pakënaqësi, si ka mundësi që nuk reflektohet politikisht kjo, të ketë ndryshim politik, ose të paktën të ketë lëvizje politike të cilat të japin idenë se diçka do ndryshojë. Konkretisht. Ta anojnë të kundërt. Po, sepse të gjitha këto i dëgjojmë gjithkohës, domethënë, qoftë edhe nga politikan, qoftë edhe nga njerëz që rrethohemi etj. Po pse është prishur ky mekanizmi i faktit që të reflektohet pakënaqësia politike me vot, po. Me vot. Një nga investimet më të mëdha të qeverisë dhe po t'ju kujtohet diku nga viti 2015, Rama bëri një deklaratë, shikoj se ne këtu gjithë njësoj jemi. Vetëm ja fusim njëri tjetrit ta. Nuk e di nëse e keni parasysh. Mund ta ketë më shumë se njëra ata. Investimi më i madh është ky. Se nëse ne jemi të gjithë njësoj, ç'kuptim ka ti Rama? Sa jemi njësoj, pse do e bëjmë këtë luftë? Ndërkohë e vërteta është krejt e kundërt. Ka një unë mirë kuptoj për shkakun qytetar që mund të kenë dyshime, sepse ka një propagandë që i bëhet në mënyrë konstante. Sot edhe shpar po ju thoja, sot i ke 80% të mediave që në një formë apo në një tjetër janë në shërbim të qeverisë. Dhe janë në shërbim të qeverisë jo që promovojnë për shembull një rrugë të qeverisë nuk ka, por janë në shërbim të qeverisë për të thënë që shikoj kjo opozita është shumë e keqe, e ka fajin opozita që po vjedh qeveria. Që është absurdi më i madh që ndodh sot në Shqipëri. Domethënë po të pyesësh njerëzit për arritin në një emision tek Fevziu, dikush më tha që çmimi i naftës u rrit se ju nuk folët për çmimin e naftës. Domethënë fajin për rritjen e çmimit të naftës e kishte opozita që ka 14 vjet në 13 vjet në opozitë. Përgjithësi ka një opozita bëj këtë. Pra, është një propagandë e tërë dhe e treta që është shumë e rëndësishme, dhe unë do ju jap një shembull konkret, frika. Mu më ka ndodhur personalisht që kam takuar, bëjmë të shpërndarjen e fletpalosjeve për thirrur qytetarët në protestë dhe ka qenë tek zona e Astirit, kam shpërndar fletpalosjet në orën 11 natës, 10:30 natës, një djalë më merr në telefon, thotë të lutem, thotë, te ato fotot e tua, kam dalë dhe unë. Mami tim i kanë shkuar tek shtëpia që pse kam shkuar unë, pse kam ardhur unë tek ju. Ndërkohë ky s'kishte ardhur tek ne. Ky ishte në rrugë dhe unë thjesht ndalova i dash fletpalosjen që ti mund t'ja japësh kujdo. Dhe vetëm për këtë fotografi që unë kisha postuar atje, kryetari i organizatës PS-s atje ishte nisur, kishte shkuar tek shtëpia, ti je në punë këtu, pse çuni jot ka dalë në fotografi me këtë, duhet bësh kujdes. Për ndryshe largohu. Domethënë, janë edhe këto trysnit, por nuk mund të themi që njerëzit nuk kanë reaguar. Njerëzit kanë reaguar te Thuman Kashar dhe arritën me sukses të marrin atë çfarë duaj. Njerëz kanë reaguar tek Unaza, kanë ndetur 420 ditë atje. Njerëz po reagojnë tani me këto protesta, që të cilat edhe janë përballur me dhunë dhe me arrestime. A duhet të ketë më shumë reagim? Po. Këtu tani duhet edhe si shoqëri ne të kuptojmë që ka fuqi shoqëria. Po e mbyll me këtë. Populli është si ariu në gjumë, që nuk di fuqinë që ka. Nëse do të zgjohet, ai çmimi i naftës ulet për 24 sekonda. 24 sekonda, jo 24 orë. Politika ka frikë vetëm reagimin qytetar. Flas për politikën e korruptuar. Se politika e drejtë s'ka pse të ketë frikë nga qytetarët, por shkon dhe vjen atje. Do i takon dhe u thotë urdhro. Kurse këtu, ky është ajo që mbase njerëzit kanë humbur besimin, kanë harruar që kanë pushtet, kanë fuqi. Në fakt, personalisht, e vetmja protestë vërtet organike qytetare shqiptare për mendimin tim. Mbase mund të jem kritik ose mund të jemi pa drejt në këtë që i them, po ka qenë për mendimin tim protesta studentore. Dhe nuk prodhoi asgjë në fund. Prodhoi një zhurmë, prodhoi një
një lloj shprese të gjithë qytetarët që ekziston shpirti i protestës, i revoltës, i të kërkuarit drejtës personale, bën diçka që se kishim parë prej vitesh, sepse përgjithsisht protestat e mëdha në Shqipëri sigurisht ishin të instruktuara dhe të orientuara nga partia opozitare, kemi parë protesta pa diskutim të mëdha, por protesta që kanë lindur natyralisht, kemi parë protestën studentore. Dhe ajo përfundoi që mos prodhoi asgjë. Ja, besoj se gjysma e atyre studentëve nuk janë më në Shqipëri. Nuk mund të themi, por kemi pas protestën e mbetjeve kimike. Të armëve kimike. Armëve kimike, Këtë drejt, edhe ajo. Protesta armëve. Protesta tek Unaza ishte një protestë e qytetarëve. Po, ishte për çështje lokale, ishte për çështje për interesa personal të një grupi të caktuar. A mendon se për shembull këto protesta që u përmendën, qoftë armët kimike, qoftë studentët, në momentin kur nuk ishin partitë politike në thojza të përfshira, po ishin mbështetëse, ishin mirë. Në momentin kur filluan ta marrin skenën partitë politike, aty pastaj në thojza u politizua situata dhe bëri atë që u distancuan. Po jo, argumenti ishte tek fakti që nëse protestat kanë të tillë forcë, pse nuk e kemi parë të aplikuar. Armët kimike do të jepja drejt që është një rast suksesi. Luajti kartën sigurisht është e vërtetë. Edhe Thuman Kashar. Por duhet thënë këtë që qeveria kur është bërë protesta armëve kimike, nuk ishte në kushtet e ditëve të sotme. Domethënë nuk e kishte mundësinë, fuqinë etj, se ndoshta mund ta kishte trajtuar ndryshe. Po kjo është një lloj argumenti. Jo, unë mund t'ju them këtë. Unë edhe si shef organizimi i partisë, unë merrem shumë me pjesën e organizimit protestave. Edhe mbien të jem dhe në protesta lokale, edhe në protesta kombëtare, dhe takoj shumë qytetarë, dhe për çështjet protestave që ngrihen. Çdo protestë në Shqipëri ka qenë korrekte në kuptimin e moralit, ka qenë sinqert, ka qenë vërtet dhe e drejtë për të bërë. Absolutisht. Kurse në pjesën e dytë, që thoni kur është përfshirë politika, në Shqipëri ka një veçori mirë apo keq, po ky është realiteti ku ne jetojmë. Protestat në 30 vite janë organizuar nga partitë. Edhe kush mendon që ka pasur ndonjë protestë, përfshi këtu edhe këto që ne përmendim, që nuk kanë qenë të organizuara nga partitë, mund t'ju them me plot gojë që e ka gabim. Përfshi këtu edhe protestën e studentëve. Se nëse ju nxirrni folësit e protestës së studentëve dhe organizatorët, unë mund t'u them të gjithëve me emra, dhe ju i keni një pjesë e mirë të atyre që janë edhe në struktura të Partisë Demokratike. Pra, atje kishte tendencë nga qeveria për të infiltruar individ të tyre. Dhe ka një emision që është bërë atëherë, që u morën disa studentë që pastaj u faktuan dhe u vërtetuan që ishin njerëz të organizatave të Partisë Socialiste, u morën në emision për të bërë një ide për marrëveshjen. Kështu arriti Partia Socialiste të shëmbë protestën e studentëve, duke infiltruar të vetët, kurse që politika, opozita të përfshihet në protestë është në mbështetje sepse opozita ka një infrastrukturë të cilën qytetarët nuk e kanë. Dhe unë po ju jap një shembull. Para pak ditësh këtu u ngrit një protestë për çmimin e naftës. Biem dakord që askush s'është dakord për çmimin e naftës, dhe u mblodhën 3 veta. Po pra, se nuk u përfshih njëri. Pyetja këtu është. Po pra, pse ka humbur besimin në protestë? Kauza të drejta, po që nuk pse ka humbur besimin në shpytje? Jo, nuk është çështja që ka humbur besimi. Nuk ka organizëm tjetër. Unë shikoj edhe këto partitë e vogla që kanë dalë të mundohen të organizojnë protestë. Nuk ka asnjë organizëm tjetër politik që mund të organizojë protesta përveç PD-s, sepse mirë keq njerëzit tu janë të ndarë PS-PD. Kjo është e vërteta. Nuk e di nëse është mirë apo është keq, ka vende që funksionon në Amerikë vetëm 2 parti, nuk ka 20 parti. Ne jemi një vend që kemi shumë parti, për hir të vërtetës. Për shembull në Itali kanë votuar janë 60 milion banor, mos gaboj, kanë votuar me miliona njerëz, por janë vetëm 40 parti. Në Gjermani janë vetëm 20 parti. Kurse Shqipëria ka aktualisht që flasim ne rreth 200 parti. Me një popullat për 2 milion banorësh. Dakord. Po, dhe 1.600.000 votuesish. Tani ka si thua persona ose grupe të cilët e quajnë vetëm parti, po ne diskutojmë flasim për sa parti ka parti të cilat janë në parlament ose këto, dhe sistemi pak a shumë është i përqendruar për SPD. Kam një pyetje shumë esenciale, nëse më lejon. Thej që Rama tha jemi të gjithë njësoj. Ti thua që si jeni, si ndryshoni? Po ndryshojmë për shkakun sepse ndryshojmë edhe nga pikpamja morale. Nuk ka Partia Demokratike nuk është parti që lindi dje, ka qenë në pushtet. Dhe patjetër nuk janë nëngjë në PD dhe nuk janë perfekt. As qeverisjet tona dhe po doni ju as opozita jon. Por nuk e gjen dot asnjë ministër apo deputet të Partisë Demokratike të lidhur me krimin organizuar. Në atë kohë, për shkakun krimi organizuar dhe segmente të larta të saj
shkonin në burg. Po kujtoj këtu Aldo Baren. Për shembull, ishte një njerëz që opozita asaj kohe qeverisja e sotme kishte frikë të përmendte emrin. Ndryshe nga ne sot që i përmendim çdo kartel me emër. Por prapse ai u gjet u arrestua. Janë arrestuar në atë kohë rreth 213 banda dhe kokat kribit organizuar që ishin problem jo për Shqipërinë, po për gjithë Europën. Nuk shkonin merit, por është për të përmendur si merit. Nuk shkonin në parlament. Ajo që ndodhi në Shqipëri është një gjë skandaloze që një njeri i dënuar për vrasje, për dhunim, trafikim droge bëj deputet dhe kryetar bashkie është skandal. Ne jemi aktualisht i vetmi vend në Europë që kemi një ligj dekriminalizimi. Që të nxjerrësh jashtë dikë që është kriminal. E di pse e kemi këtë ne? Se kemi se ka kriminal. Po jo vetëm kaq, po se është i vetmi vend që mundet një kriminal futet në parlament. Po pra. Nuk ka sens, nuk ndodh. Nuk kanë filtra vet kontrolli ku dëgjon partit, nuk është demokratizimi. Jo, s'është çështja aty, jo vetëm që s'ka filtra, po ne kishim sistemin që ishte kryetari që i përzidhte me dorë të vetën. Ishte sistemi aty, do një parti ka drejt i vendosë si dojë. Ne i vendosim me primare sot. Po atëherë edhe ne i vendoste kryetari. Nëse kryetari i partisë vendoste që Klevisi duhet të jetë deputet dhe del që Klevisi është dënuar 2-3 herë për trafikim lëndësh narkotike dhe ka 2 vrasje në Kurriz, nuk është se kryetari nuk e dinte. Pra Rama nuk është se nuk e dinte që këta ishin kriminal. Ai i mori i futi se pikërisht se ishin dhe kishin peshën, bëshin presionin për të marrë vota. Hence fjala që tha nga mbështetësit e Edi Ramës ishte le të bashkohemi me të gjithë qelpsirat dhe të formojmë aleancën e qelpsirave për të larguar PD-n. Kjo është një nga njëra anë çfarë ndryshojmë ne. Ne ndryshojmë te çështja kombëtare. Për shembull, ne kemi shumë Partia Demokratike e ka ligj dhe demokratët në tërësi mbështetje ndaj Kosovës. Kurse për herë të parë në histori ka ndodhur që Shqipëria sanksionoi Kosovën në interes të Beogradit. Që u ndërpret takimi me Albin Kurtin, u anullua takimi me Albin Kurtin. Ndërkohë që Albin Kurti kërkonte që të mbroheshin interesat e shqiptarëve në Kosovë, e shtetit Kosovës, që është praktikisht një pjesë e trupit kombit ton. Dhe këtu, ndërkohë që Edi Rama, jo vetëm i anulloi këtij, po shkonte në çdo kancelari të Europës dhe kërkonte të justifikonte Vučićin se ai nuk mundet na bashkohet ne për Ukrainën se ka hallin e Rusisë. Po ty ç'të duhet? Edhe sot që flasim ne, shkon në Berlin dhe bën një artikull bashkë me Vučićin për të ndërtuar një lloj integrimi të ri, meqense këtë integrimi normal nuk e bëjmë dot për shkaqe që kuptohen aferat korruptive, krimi organizuar, dhe bën një artikull bashkë me Vučićin që ne dhe Serbia të bëhemi bashkë. Po ç'na lidh ne me Serbinë? Ne s'kemi vrarë njëri, ne s'kemi bërë genocid, ne kemi qenë gjithmonë drejt perëndimit, s'kemi asnjë lidhje me Rusinë, ne duam botën euroatlantike, ç'pun kemi ne me këta? S'na lidh asgjë. Pra, këto janë dy gjëra që ndajemi. Pastaj nga ana ekonomike ne ndajemi shumë sepse ne themi që jemi për qeverisje të vogël. Pra, keni pas sa ka shkuar administrata? 200.000? Tani se ju besoj e dini dhe më mirë se mua. Në çdo vend botës është rrit teknologjia. Ky thotë që është rrit teknologjia këtu. Jo AI dhe gjithatë. Po në gjithë botën kur rritet teknologjia, ulet numri i administratës. Këtu rritet teknologjia, vjen dhe diella, por ama ministrit vazhdojnë të shtohen. Ka shkuar administrata 200.000, ne kemi pas 80.000 me 3 milionë gjys banor. Ky 2 milion ka shku 200.000 administratën. Bashkia Kamës ka pas diku në kohën tonë rreth 200 punonjës, 150 punonjës. Sot i ka 1500. Bashkia e Tiranës ka pasur një fond në kohën për herë të fundit kur ka pas Partia Demokratike prej 60 milion eurosh. Ka qenë buxheti i bashkisë. Kurse sot është 560 milion. Dhe shikoni se si jemi, ndërkohë që kemi pak njerëz. Pra, të gjitha këto janë ato që na diferencojnë nga ata. Okej. Të gjitha këto, si mendon se konkretisht duhet të vazhdoj strategjia e Partisë Demokratike për të përmirësuar kuotat e veta në zgjedhje, ose në fundit se shpesh përmendet edhe ky skenari i Hungarisë, domethënë, dhe për këtë dua të pyes që a gjen ngjashmëri ose a mund të ndodhi. Po gjithë këto problematikat, gjithë këto ndasitë që ti përmende, si mendon se do artikulohen konkretisht për të ndryshuar domethënë. Ne kemi është e vërtet kjo që thash unë për shkak për punën e mediave, është e vërtet, por mendoj që ne çalojmë tek përdorimi i rrjeteve sociale, të cilat janë një shpëtim për të gjitha dhe në tërësi po të shikosh në të gjithë botën partitë e djathta kanë zgjedhur rrjetet sociale se në tërësi media kontrollohet nga e majta.
Në rastin e Hungarisë që thoni ju, 70% e mediave në Hungari ishin pro opozitës. Nuk ishte një vend ku nuk lejohen procese zgjedhore. Dhe Hungaria, qeveria ka pas këshia të mirat e veta, nuk mund të them për analizën e qeverisë se nuk e njoh aq mirë, që të jemi sinqert, por po e marrim që ka pas këshia dhe të mirat e veta. Por qeveria s'është e lidhur me kartelet. Pra, problemi themelor që ne kemi në Shqipëri që na diferencon dhe nuk mund të krahasohet me asnjë vend tjetër, është ndërlidhja e politikës me krimin organizuar. Në moment që kjo ndodh, duhet të ndërhyjë drejtësia. Këtu nuk ndërhyn dot drejtësia, ne e pam që sapo tentoi të shkojë tek Belinda Balluku, që është praktikisht paradhoma e kryeministit, do të them praktikisht se është kryeministër, zëvendës kryeministër, aty e ka zyrën. Dhe ajo çfarë ndodhi? Tak, u bë një stop. Shiko, kartonin nuk lejohet. Po ishte vërtet një lloj përmirësimi e ka. Më përpara as nuk shkonte fare. As nuk mendoi që të kërkonin pezullimin. Me lëvizjet që ka bërë drejtësia, arriti deri aty sa ajo nuk është më pjesë e qeverisë. Tani dakord, ne mund themi që patjetër që nuk është ajo që duhet të bëhej, duhet bëhej akoma më shumë. Po, duke marrë referencë shtete të tjera, duke marrë referencë në vetvete Shqipërinë se çfarë ka ndodhur, një lloj përmirësimi edhe ka, domethënë. Shikoj, t'ju them një që për shkak s'kishte nevojë për pezullimin, Ilir Meta kishte një akuzë politike, jo nga prokuroria. Dhe sapo doli akuza politike, dorëzoi pozicionin si zëvendës kryeministër dhe ministër i jashtëm, s'kishte fillu punë prokuroria dhe dorëzoi imunitetin. Më hetoni, tha. Nuk konceptoheshe që të bëheshin akuza të tilla të rënda, do ti të vazhdoje. Vetëm sot është kjo. Më përpara të dilte një shkrim gazet, mbuloshin kokën me jastik më ministrat. Në gazet të dilte një shkrim, është problem. Kurse sot shikoni çfarë thuhet. Thuhen çmendurira nga më ndryshme. Del një portal atje thotë ky është gay, thotë. Ky s'është gay, ky është gay. Ky ka vrarë, ky ka prerë dhe s'mbahet përgjegjësi fare. Do ti as nuk e di që kush e ka këtë portal më. Që janë krijuar dhe këto faqe që s'merret vesh. Por për drejtësinë këtu do të bëj një analizë të shkurtër. Të gjithë thonë që ka përmirësime se janë arrestuar njerëz të niveleve të larta. Po bim dakord. Historike arrestime të jashtëzakonshme që s'ka ndodhur kurrë, po themi që është e vërtet kjo. Tani vjen Europa dhe thotë keni rënë në luftën kundër korrupsionit. Si ka mundësi që ne kemi rënë me 11 vende në luftën kundër korrupsionit, kur që kanë arrestuar gjithë këta të korruptuar të niveleve të larta? Pse ndodh kjo? Kjo ndodh sepse më shumë se sa arrestime janë marrëveshje. Për shembull, unë mendoj që një pjesë e mirë e popullatës mund bie dakord që po bëj një vit e gjys burg për shpërdorim detyre, ndërkohë që ai ka lënë njerëzit pa ilaçe, dhe njerëzit kanë vdekur nëpër spitale, dhe del me ato para që ka përfituar. Që ky është korrupsion vetë. Ky është vetë korrupsion, këtu ti ke rritje. Jo vetëm kaq, po çfarë është konfiskuar nga këta politikanë që janë arrestuar? Për shkak për çfarë e ke arrestuar? Po marrim rastin e për çfarë është sot Erion Veliaj në burg. Unë jam një nga kritikët më të mëdhenj të Erion Veliajt. Nuk di të ketë një njerëz që të jetë përplas me atë më shumë se unë. Po nuk është aty për incineratorin. Ne kemi çuar për incineratorin, janë 450 milionë euro që janë hedhur kod dhe ti sot po të shkosh në atë, janë 2 lop që vinë aty vërdall aty barit, s'ka asgjë, është shpënduri. 450 milionë euro. Po marrim çfarë doni ju? Sajmir Tahiri u arrestua, ne denoncuam për kanabizimin e shtetit. Doli për shpërdorim detyre për 9 muaj. Mirë pra, domethënë këto janë marrëveshje, këto janë korrupsion. To shtojnë korrupsion. Dhe prandaj vjen Europa thot, ju keni rënë me 11 vende. Unë të jemi sinqert nuk i uroj burgun asnjë. Por, ke vjedhur lek me ligjin antimafia, Partia Demokratike në pushtet do të marrë çdo cent. Çdo cent. Nuk i ke më se i ke harxuar, merret shtëpia. Sepse i ke vjedhur nga buxheti. Se çfarë ndodh me korrupsionin? Po them, kjo qese është buxheti, moment që ti vjedh, aty krijohet një grop e zezë. Kjo grop duhet mbushur se ndryshe ti s'pagon dot pensionet. Me çfarë mbushet gropa tani? Me taksa. Dhe prandaj ne kemi taksat më të larta në rajon, rrogat më të ulta në rajon, pensionet më të ulta në rajon, pra sepse ndërkohë vjedhjen dhe buxhetin e kemi ndër më të lartët. Për frymë popullsie herë kemi shumë herë më të lartë se gjithë vendet e tjera. Shikoni Kosovën. Po ka çerekun e buxhetit ton me pak a shumë të njëjtën popullat,
një shtet shumë herë më i ri se ne, dhe ka rrogat më të larta se ne, pensionet më të larta se ne. Si ka mundësi? Ha, Mato, ke ndonjë Jo. Se s'ke çati kundërshtosh tu se. Më mirë, thjesht unë vazhdoj të qëndroj atij mendimit që të gjithë këto nëse janë të të vërteta, drejta, po pse nuk, domethënë bëhen pse nuk votojnë çdo 2 vite. Vitin tjetër ne kemi për 1 vit, domethënë janë zgjedhjet lokale. Po. Qa mendon njerë si fillim për kandidaturën e Erion Braçës? E beson realisht që aty ka një lloj përplasje në Partinë Socialiste? Unë nuk besoj shumë të përplasjet brenda PS-s, të jemi sinqert, por që Manastriliu ishte një kandidaturë që Rama e zgjodhi për shpejtësi, për situatën, ishte, në atë kohë mbase Braçë nuk donte të kandidonte. A pse është zgjedhje e Ramës Braçë, mendon apo? Po, unë mendoj që janë lojrat vetë pushtetit brenda, mund të jetë një përplasje, ka përplasje sot në PS, e padiskutueshme. Ka prej kohësh, sepse thash, Erion Velia ne e çum për incineratorën. Nesti Angoni pastaj vjen nga PS-ja. Ai që për gjërat të cilat ai është aty, ato ne s'mund t'i dinim, se ato mund t'i di vetëm PS-ja. S'kemi mundësinë operative për t'i gjetur. Po. Braçë, unë mendoj që si socialist është i tillë, socialist. Problemi është që mashtron kur thotë që unë do bëj ndryshe po t'jem unë aty. Pse mashtron? Ai do ndjekë linjën e partisë. Se Braçë ishte zëvendës kryeministër. Dhe si hyri, doli. Dhe një zëvendës kryeministër që qahet që nuk po bëhet gjë për bujqësinë, ndërkohë ke 10 vjet, 15 vjet, 20 vjet deputet, ke 10 vjet në pushtet, po kujt t'ja kërkon opozitës t'ja bëj bujqësinë? Ti ke qenë zëvendës kryeministër e bëje. Ti je deputet i majorancës e bëje. Okej, tani. Ti thua nuk ka kredibilitet brenda nuk ka peshë, nuk i dëgjohet fjala, nuk e marrin seriozisht, do të thënë se kuptoj. Me i drejt konstatimin, nëse ti ankohesh qeverisë, çfarë janë qeveri? Unë jam i sinqert nëse jam deputet i Partisë Demokratike dhe Partia Demokratike është në pushtet. Dhe mua më kanë kërkuar, po them, fermerët, që unë përfaqësoj, që zotëri na bë subvencione. Unë nëse qeveria ime nuk e pranon, unë dal në opozitë. Dalë në opozitë se them, unë kam mbështetur këtë qeveri se kemi premtuar që do bëjmë subvencionimin. Ju kujtohet ajo? Do hiqet bërtista. A e doni domaten pa TVSH? Thoshte. E duam. A e doni këtë pa TVSH? Janë thënë gjitha janë bërë me TVSH. Po pra. Tash ti pse do jesh këtu? Se do thotë ky që unë nuk do ndërtoj pallate, këtë thoshte Edi Rama, nuk do ndërtoj. Që është bërë këtu s'ka rrugë ku të ecësh. Pat atë te pallatin Arlis. Është era 3 më që i digjet aty. Lilos, Armando Lilos. Ky që ka ndërtuar edhe këtë kullën të qendra që kishte 7 kate pa leje. Një penxhere pa leje bëri artisti e futën në burg. 7 kate ky pa leje, asgjë. Dhe këti digjet për herë të dytë ai pallati atje, s'merr masa njerëj. Sepse ai e ka nga materiali i dobët sepse këtu nuk ka kontrolle. Pra, të besoj unë Braçën që do vi dhe do bëj një gjë për këtë çështje, unë nuk mund ta besoj. Po duhet t'ju grej juve një pyetje dhe më thoni ju pse ndosë, thatë për zgjedhjet që pse s'ndryshon. Kryetari i bashkisë aktuale është në burg për vjedhje apo jo, për korrupsion. Pasuritë vënë në mënyrë pa drejtë. I akuzuar po. Ndërkohë njerëzit tonë është vështirë të merret Tirana. Pse që ka vështirë të merret Tirana? Si do votojnë njerëzit këtë që i ka vjedh? Po çu kuptoj unë këtë? Po si ndodh kjo? Është subkonscienca e të gjithëve që thonë këta i blejnë zgjedhjet. Se ai ka sot, po nuk i blejnë. I blejnë, është subkonscienca e njerëzve që i del analiza që është vështirë Tirana se këta i blejnë. Po. Jo se kanë vota. Po një sekondë, është i madh. I blen apo si blen tani? Do i blen patjetër. Po nëse i blen atëherë çfarë ka subkonscienca? Jo, po them, subkonscienca e atij që bën analizën, që më thot mua që nuk e merrni dot ju Tiranën. Po. Ai nuk niset nga analiza sepse ky ka punuar mirë, se ky është në burg. Dakor. Po atij subkonscienca i thot që pavarësisht se nuk e artikulon, ai thot ju nuk e fitoni dot Tiranën, po harron që ta dëgjoj mirë, thot unë nuk e fitoj, jo se s'kam program, jo se jam më i keq se këta, po si ti vetë që ma thua sepse ti e di që ky blen zgjedhjet. Pra, që ta kuptoj. Nëse ju më falni. Po fal ti mua. Thuhet që zgjedhjet i blejnë. Si zgjedhet kjo gjë se është, domethënë të ta thuash një palë zgjedhje që i blejnë, e kuptoj dhe më thoj za njerëzit që të mbështesin, thonë që okay,
tani këto do mblidhen dhe do gjejnë një zgjidhje që mos të ndodhi më kjo gjëja. Po kur ndodh 3-4 herë, domethënë që blen, kush është Më thuaj vetëm një të arrestuar për blerje vota apo vjedhje zgjedhje. Gjithë Shqipëria e di që këtu vidhen dhe blien vota. Më thuaj një të arrestuar. Ju keni fituar edhe në periudhën që vidheshin e blieshin, Mëse, për shembull, Doja ka fituar dhe Kavaja ka fituar. Ka pasur presione ndaj shkot PD-s, ndaj shkot PS-s për zgjedhje. Pikërisht, Ashtu lloj presionesh kanë gjithë. Nuk është fenomen i Por ri. nuk ka pasur sistem. S'ka sistem. S'ka pasur kur sistem. As kot Fatos Nano, që ka pas probleme, ka pas më pak ligj, më pak formalitet se çka sot, po s'kishte sistem vjedhje. Bashkia e Tiranës ka 11.000 punonjës. Për çfarë? 11.000 punonjës i ka vetëm Bashkia e Tiranës. Shiko tani, për të bërë pak atë avokatin e djallit. Është përmirësuar Bashkia e Tiranës në shërbim. Ka 11.000 punonjës për arsye sepse pas reformës territoriale, territori i Bashkisë Tiranës u rrit. Apo jo. Edhe domethënë duke u rritur dhe territori, rritet edhe numri banorëve, rritet edhe si thua edhe hapësira ose nevoja që Pyetje. Ketë punonjës tani. Ku e bën kartën e identitetit? Konkretisht unë nuk e di se sa pyetje, kilometra është rritur edhe sa. Ku e bën kartën e identitetit? Te Jellbenja. Po. Certifikatën pronësisë? Te Jellbenja. Çfarë duhet njësia bashkiake? Çfarë punë bën eksaktësisht? Më tani nuk e di konkretisht çfarë roli ka dhe çfarë bën. Asnjë rol. Po, e qartë. Asnjë rol s'ka. Minimalisht bën foto që mund ta bësh ku do foton. Unë për shembull foton nuk shkoj ta bëj atje, shkoj bëj këtu te bloku ku duhet bëj kartën e identitetit, se kam te bloku ku ka qenë Capriccio. Aty poshtë është bën foto, pasaportë. E qartë, po. Aty shkoj e bëj unë. Pra, është rrit territori, po janë paksu njerëzit. Çfarë njerëzish kanë tash Kasharin për shembull. Kashari duhet të jetë bashkim vete, patjetër. Po njerëz ka gjysmën e asaj që ka pas dikur. Pra 10.000 punonjës, bashkia i bie 160 qytetar punon në Bashkinë e Tiranës. Është absurde. Nuk ka. Stambolli e ka 1 në 218. Është absurde, nuk është nonsens. Pra, zgjedhjet këtu këta kanë ngritur një sistem, ka zgjedhje. Ndërgjegja jonë si qytetar. Unë ja kam thënë në parlament, vinë ofrojnë lek, merr janë lekët, votën mos ja jepni. Se lek, merren se lekët ja kanë marrë atyre kanë 10 lekë. Po palesa ka që e bëjmë kështu. Bëjnë lekë, se ne shikojmë mund dal gjatë fushatës, gjatë zgjedhjeve dhe më thot ajo të keqë nëna thot, ke sjell në një lek këtu te kjo letra që un kam programin. Se janë mësuar që i vinë me lek. Kjo është e vërtetë, e kam denoncuar unë me video. S'më kanë ardhur mua më njëherë. Me video. Për shembull kartat e identitetit. Si ka mundësi që gjehen karta e identitetit pas çdo palë zgjedhje? U gjetën në Petrel karta e identitetit, të hedhura në kosh plerësh. Në Kamuz u gjetën diku te 150 karta identiteti. Po të kuptoj, po ka vjedhje po. Është një lloj sistemi, po prap gjithsesi diferenca në vota është shumë e madhe. Domethënë është ideja që nuk mund të blesh këtë gjë. Po shkon progresivisht keq. Po pra, po. Domethënë në vend do vazhdoj të bëhet më keq. Domethënë sipas teje, nëse gjërat vazhdojnë kështu siç janë, atëherë Rama do të jetë pushtet edhe 20 vite. Jo, e kundërta. Përkeqësimi dhe degradimi i pushtetit Ramës po e detyron atë tani më të bëj lëvizje, të cilat janë kokën e tij. Një nga ato lëvizje është vet Belinda. Për këtë jam fare i qetë dhe shiko, të gjithë momenti kur kriminali ndihet më i plot fuqishëm se kurrë, më i poshtetshëm se kurrë, që tash s'më prek dot njëri se i kam këto 83 mandate, ai është momenti kur ai mbaron punë. Dhe kjo i ndodhi Ramës. Përdore kartonat për të mbrojtur dikë nga një proces i drejtësisë. S'do të thotë që ishte fajtore, po të riqem dhe unë pak, po them, pa e vendosur drejtësia, unë s'po them, unë mendoj që është, por po them që nuk është fajtore sepse derisa ta vendosi drejtësia, po ti duhet lësh drejtësinë bëj punën vet. Domethënë, shiko, këtu të gjitha gjërat bëhen me porosi politike, nuk ka më interes shtetëror, nuk ka më interes kombëtar. Po ju thash për punën e çmimit të apartamenteve që në Shqipëri kanë shkuar në kulm. Është anomali që ne të kemi çmimet e apartamenteve njësoj si në Europë, ndërkohë rrogat i kemi si në Kabul. Është absurde. Brezi i ri sot nuk ka mundësi të blej shtëpi. Jam thuaj mua. Dhe unë bëra një projekt ligj. Solla një projekt ligj. Çfarë bën te ky projekt ligj? Parat dhe pasuritë që konfiskohen nga krimi i organizuar të vijnë në dispozicion
Dhe pasuritë e krimit organizuar në shumë të rastet janë pasuritë paluajtme apartamente në Tiranë, sa aty pastrohet paraja e drogës. Dhe ky projekt ligj bënte që këto pasuri, këto pasuri viheshin një për familjet e policëve të rënë në detyrë, të cilët sot ajo familje, ai djalë e ka të vështirë të blej një apartament, sepse e ka vuajtur ekonomikisht, i ka ndruar jetë nga krimi organizuar, se e kanë vrarë, dhe këto familje do ishin prioritet, siç do ishin prioritet edhe familjet e atyre qytetarëve të mbetur viktim nga përplasjet e bandave, siç ka qenë rasti i Dobraçit, rasti i Don Boskos, rasti i Memaliajt, dhe pika e tretë ishte që apartamentet tu jepen çifteve të reja. Klevis, mua më pëlqen shumë logjika, po mua personalisht edhe sikur të më paguanin që të merrja shtëpinë e një kriminali nuk do ta merrja kurrë. Bravo, prit, shumë mirë. Këtë kisha përllogaritur dhe unë. Dhe çfarë bëja? Unë e shisja atë apartament me çmimin e tregut që është sot dhe ato ti merrje parat. Dhe shkoje ti, gjeje shtëpinë, bleje shtëpinë tënde. Po. Sepse kjo që thua ti është një problem real sot. Po, pikërisht sepse kjo që thua ti është problem real sot. Arsyeja pse këta e hedhin poshtë projekt ligjin, se çfarë ndodh? E konfiskon ti pasurinë e kriminalit Balliu? Balliu sjell një prestanome tjetër dhe ta merr ty me qira. Dhe Rama ka thënë që këto apartamente nuk duhen shitur. Pse duhen shitur? Nxjerrin ankant. Pse mos shiten ato? Merri paratë dhe përdori për këto. Nuk kishte asnjë arsye për ta votuar kundër. Dhe kjo është dhe brenda direktivave të Bashkimit Evropian, që këti të t'i përdorësh, to pasuri që konfiskohen, të përdoren në interes të shoqërisë të qytetarëve. A ka më interes shoqërisë në po na ikin të rinj që të kenë apartamente, mos ikni, i ndihmon aty, ka bërë familje re, të pamundur me 5.000 euro metri e me 3.000 euro metri, atëherë urdhro. Atje ta i ardhi si u doj si kasht, ishte 2.000 euro metri katror. 2.000 euro metri të marrësh flak në atë parfeje. Pra, për këtë s'dun t'ja din, bëjnë ligje për Gardën. Sa po e kanë kaluar tani. Ligji për Gardën është një ligj që bëhet si kostum për një person që këta kanë vendosur ta bëjnë drejtor të Gardës. Është një farë Simon që është shok i shoferit Ramës. Dhe ka kërkuar ai. Dhe këtu bëhet një ligj tani apostafat që drejtori i Gardës të vendoset filan person, i cili nuk i plotson kriteret, dhe këta po ndryshojnë kriteret që i kanë vënë vetë para një viti. Vetë i kanë vënë, nuk i kanë vendosur ne. To kriteret. Vjen projekt ligji tjetër për shtetësinë. Po. Çe pengon sot të marrë shtetësinë shqiptare? A erdhi ky kryetari i Bashkisë New Yorkut? Po erdhi, është banor njësisë 2. Po, e mori pasaportën. Po. E çfarë përgjithpun neve? Po çe e pengon ato që asgjë, në rregull ti ligjin e ke. Po. Po ç'a bëjnë tani? Do bëjnë një projekt ligj për interes shtetëror, thot ai, që kur bëhet në një nga këto kartelet që kemi ne nëpër Europë, vjen këtu, mund të blej ai 50 milion euro një hotel, ai pastrim parash do. Merr dhe pasaportën shqiptare. Shiko, kjo nuk është gjë e keqe. Në fakt, nëse fut 50 milion euro. Po s'është gjë e keqe. Po disa para janë futur, se kam dëgjuar edhe këtë që s'është keq se hajde lek janë ato. Jo, ka edhe vende të tjera, m'fal, që e kanë kështu që nëse investon një shumë caktuar. Asnjë vend në Europë se ka një vendim të gjykatës europiane që e ndalon. E ndalon atë. Vendimin paran ilegale thua. 29 çdo lloj financimi, edhe projekt biznesi, në datën 29 prill të 2025-s. Pse? Se i hap rrugë kësaj. Ti i hap rrugë një rus, një oligarku rus, të vi këtu, të investoj dhe merr pasaportën shqiptare, ai gjithsesi kudo. E mirë se e gjen në Angli për shembull ato oligarkët rus para se ndodhte çështja e luftës ishin pronarët e gjysmës së Londrës. Po, duke investuar, investojnë në për kompani po s'kan pasaportën. Çështja është e marrja e pasaportës. Pasaporta shqiptare ka një vlerë që ti sot lëviz ku dush në Europë. Fal prap Partisë Demokratike. Pra, kjo është problemi me këtë çështje. Tani se thesh parë që janë lek janë ato Litvin. Po lek janë dhe këta që hidhen te kullat këtu të ndërtime të krimit organizuar. Po shiko çfarë i kanë bërë ekonomisë. Këtë pamundur të blesh shtëpi. Nuk vjen asgjë e mirë nga paraja e drogës. Këtë duhet ta shpusim ideja që se janë lek që hidhen, jo. Ajo prish tregun sepse ti nuk merresh me drogë. Asaj nëse ne lejmë ekonominë të inkriminohet, siç u inkriminu politika, ti me një punë të ndershme, ti puno gjithë ditën, lodhu, bëj 3-7 punë, nuk vjen dot të blesh 4.000 euro metrin katror. Një dyqan te kullat sot është 10.000 deri në 30.000 euro metri katror. Një dyqan. Po shmëndurim, çfarë do shesësh atje? E vërtet. Të pyes pak për zgjedhjet që po afrojnë për Tiranën. Je për kandidat partijak apo jo?
Po, unë jam për kandidat politik. Pse jam për kandidat politik? Partijak, se politik, domethënë të vi nga partia. Po, patjetër nga ne, jemi nga. Domethënë se zgjedhjet, ishin ndryshe, ato zgjedhjet e parakohshme që do zhvilloheshin, por ra dakord që t'ishte një kandidat. Unë kam qenë kundër që atëherë, në atë pavarësisht vendosi linja dhe kishte një mbështetje qytetare, mu mund mos pëlqej, por kur shikoj që ka një mbështetje qytetare, patjetër. Sa qasi, Personalisht je për kandidat? Po, sepse mendoj që kandidat të cilët vinë nga jashtë nuk e kanë përgjegjësinë, mendoj unë, apo edhe mundësinë për të garantuar vazhdimsi të politikës, sepse nuk je lidhur me asgjë. Përveç se vjen duke thënë që më mbështesni ju të gjithë mua dhe unë kur të bëhem pastaj shikoj se çfarë bëjmë me të gjithë ju. Është shumë e përgjithshme, nuk ka gjë konkrete. Kurse një kandidat politik e para do ketë përgjegjësi sepse do ta vendosi partia para përgjegjësisë. Që ne duam 1, 2, 3 çështje për Tiranën duhen kryer tani, që janë emergjente, se ne kemi thënë që është mbi ndërtimi tani. Ku mund të ndërtosh po? Mund vazhdojmë më ne kështu, s'kemi më as i park. Un kam një fëmijë të vogël, e ka emrin Oliver, 5 vjeç. Më thuaj ku ta çoj? Faleminderit. Më thuaj ku ta çoj? S'kam ku ta çoj. Unë nuk i kam vënë re këto më përpara se të isha bërë baba, po kur lëvizja, kur ishte 2 vjeç ai dhe doja ta lëvizja me karrocë, unë s'kisha asnjë vend në këtë bllokun e famshëm që unë të ecja me karrocë në trotuar, se trotuaret shumë të vogla dhe aty ku kishte pak trotuar ishte i çarë në mes. Pra nuk ka pse Shqipëria të jetë kështu, se i kemi gjitha mundësitë për të qenë mirë. Shqiptarët nuk kanë arsye pse të jenë të varfër. Kanë gjitha mundësitë për të qenë me një jetë normale me dinjitet siç është gjithë Europa. Pra, një politikan do ta dinte si bëhet betejë elektorale, se nuk është e lehtë. Ti nuk merr një basketbollist për të luajtur futboll. Merr një futbollist për të luajtur futboll. Ti nuk merr një politikan për të bërë operacionin e mjekut. Pra, unë mendoj që një njeri politik është më mirë, por do të varet çfarë do ketë në mbështetje, mbase unë jam gabim, nuk di të them që personalisht mendoj se është çështje përgjegjësie patjetër për këto në rast fitore, por është edhe përgjegjësi në rast humbje. Një politikan duhet mbaj përgjegjësi edhe nëse pra që duhet largohet ose nuk e di, duhet bëj diçka. Dhe më tepër ky ishte argumenti kryesor që qarkulloi, që u zgjodh një figurë jo partijake për arsyen se edhe nëse humb nuk është se ç'a do i gjej. Jo, pse vendimin ne morëm gjithsesi që ishte jo partijak, prapë ke përgjegjësi. Nuk është nevoja për t'ju shmangur përgjegjësisë nëse ti je duke bërë diçka të duhur dhe në interes qytetar. Përkundrazi, unë mund të kem marrë shumë vendime të cilat mund mos kenë qenë të suksesshme, por moralisht për sa kohë kanë qenë të drejta. Unë jam shumë i qartë dhe krenar për atë vendim që kam marrë. Jo, ke shumë të drejtë. Problemi është që përgjegjësia është në sensin që momentin që ti humb zgjedhjet, do të japësh dorëheqjen ose nuk e di. S'është e thënë. Për mendimin tim s'është e thënë. Them dhe pse. Në qoftë se ke humbur zgjedhjet. Për zgjedhjet gabuar që ke bërë ti, programit, njerëzve dhe gjitha tjerave, atëherë po. Po diskutimet mbi arsyet janë relative. Jo, dakord, po ne nëse bijem dakord se këtu gjithë bien dakord thonë që po këtu është vjedhur, është bërë kjo karteli, po atëherë s'është përgjithësi. Unë për shembull të më thuash mua që pse ti nuk u përplasë me xhabaftët në Vor. Tani unë kam studiuar në Angli, jo për qitje, kam studiuar për politikë atje. Pra, atë duhet ta bëj drejtësia, duhet ta bëj policia. Dhe nëse do të ishin, do të funksiononin këto, që asja do ishte ndryshe, por duke u rikthyer çështjes të diskutimit të kandidatit për bashkinë, unë edhe vetë kur ishte momenti për tu përzgjedhur, nuk thash vetëm që mendoj të jetë politik, por për ta nxjerrë nga sikleti edhe situatën, unë vetë ofrova. Tash un po le mandatin, duke e ditur që isha në kushte totalisht pafavorshme dhe i sigurt që mund të humbja. Tash e le mandatin thjesht për dalë si një garanci për njerëzit që ne do t'i qëndrojmë gjërave tona, ne nuk lëvizim. Pra, unë po vi urdhroni këtë janë idetë mia, partia vendosi që kishte një përçmëri të lartë dhe ishte një çështje thelbësore. Të gjitha partitë e tjera e kërkonin që ne të bashkohemi e vunë si kusht, si opozit, po duhet një kandidat. Dhe patjetër ajo është pozitive kur merr parasysh që mund të humbësh ti kandidaturën tënde, por minimalisht të shpëtosh njerëzit nga kandidatura e keqe e kundërshtarit. Dhe për këtë u bë kjo sakrificë. Unë kam qenë atëre, jam tani dhe do jem gjithmonë që duhen njerëz politik, sepse në politik merren ata.
Në çështje të tjera, për shembull, unë pyes kam një podcast, marr aty dhe pyes të tjerë njerëz për çështje që unë s'kuptoj. Qartë. Okej. Nëse ka diçka që nuk të kemi pyetur dhe të doje ta shtoje, do Jo, besoj çfarë se doni kemi- ju? besoj se kemi prek gjitha. Jo, në fakt jemi në fund të intervistës, kemi dedikuar besoj një kohë mjaftueshme, edhe pse mund të jesh mësuar çik me ritmit e podcasteve që janë më të shtrira dhe ka shumë kohë, ato sigurisht kanë më shumë mundësi për të konsumuar edhe shumë tema. Megjithatë ne personalisht besoj se Mateo këto ishin pikat që kishim për diskutim. Ne të falenderojmë jashtëzakonisht shumë për Faleminderit ju për këndvështrimin tuaj, për argumentet tuaja dhe absolutisht ju urojmë shumë sukses në çdo gjë.